Promoplaz. Dyer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyrat të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast. Shia e mirë. Është po ashtënduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vezë krejt receptorët. Të rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenja të forta, trasohen rrugët që bëjnë magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht me ndosh për yllë shëndritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuar i pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqen që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije pa rezistueshme. Vipa Chips. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shikues të nderuar, përshëndetje nga Caraviku i Kleinës, apo? Afër Kievës. Jemi në Odën e Jair Bashotës. Sonte kemi një emision, s'po thom të veçantë, po paka shumë ma të veçantë për shkak të moshës, se kemi moshave të ndryshme sonte, edhe para se t'ja jop me fjallin, apo t'i thojmë, mirë se ju gjetëm në odën e ju, ja hirit, dhe t'i thom një dy fjall, thëtë të vërtetën, lype, apo ndeshme e gjetë vërtetën, pyte ato që ka vuajtë, e jo ato që ka shkruajt. Sepse dalojnë shumë sene, apo shumë gjona dalojnë, nga ai që ka vuajt edhe nga ai që ka shkruajt. Sepse i vujt një këtë bot e ka la shpesher edhe me lot. Jahir,
Mirë se gjetëm në odën e ju, burë. Mirë se erdhët. Faleminderit shumë. Jemi me televizionin Festina. Faleminderit shumë. Edhe këtu... Urojmë suksese. Këtu dhëtë kemë një bisedë veçantë për shkakt moshës, po dhëtë kemë edhe në vazhdim me rapsat. Ja hera po na kalzon kështu në moshën tonë, baba, babgjyshi, katragjyshi, me oda, a i nikon gjithë herë. Po, me luft, babgjyshi, me oda, ma te për baba im, Mehmet. Mehma, ndërso, sa e përket për luft, ishe me mbashota. Gjyshi im. Njoni akon për oda, njoni për luft, a? Njoni për luft. 24 vite në mole, bashkëftetari majnë gushti Azembetis, ishte me mbashota. Ishte membashota. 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 E për këtë mund t'ja japim diku i fjallin. Po, në vazhdim, në vazhdim dhe t'plasme për ato, po na e patëm atë hymjen e emisionit me dit njerës ku jena, edhe shikus me dit ku po bot emisioni, ku po realizohet. Pra, i kemi edhe dy bashkëfratar, apo... Me hoqen, shkajni, a një tafërt? Tafërt jemi, një gjafërt, jemi. Hoqa, që shpatemnin? Bali. Bali Bashota. Bali Bashota, 90 e sa? 93 vjetë. 93 vjetë. Ishala i bënd të mira dhe këto shaj ka shkru zoti. Me gjithi ujora dhe ju ma shumë. Amin, amin ishala. Norën e djallë të kam, Mikel, Bacen Mikel Markaj. Qartu. Baca Mikel, mirë se keni arë në emisionin tonë. Mirë se keni gjithë. Pikrisht, pa ka shumë, do mi e pyth ju, ven moshën ju, sa vjeqari je, më fali? 81. Mashallah, ishallah i bon edhe shumë të mira tjera. Faleminderit. Qështë janë bodarës më të herët, hajde. Doash vet? Po, ka sa dit, ka sa net. Doashëm, 3 dit doash me ka nga doash vja. 3 dit. E 3 net? 3 net. Mhm. Po. Hajde, kalzona pak qështë bon e darësën, për shamull, të një sa meq ka pasë. Tupone, kongatare, sene? Ka pas kongatare, tupanëgji, e surja, e shihret, kejt. Në të ku? Në të ku. Qështë e manë menti, për shemull, dolmi pak kjerët e drunit apo të hekrit kur e ndalë sefte. Qështë e manë menti, me shakini punu në të ku? Po, unë e vetë që kështë jë mas pojë me kërë drunit këna punu. Keni punu? Po, tali dulë gjithë kjeri hekrit. Tali kjeri hekrit. I kive, për kive. Po. Tali gjithë arë të jështu puna, të tash ma mirë. Të natë mirë atash. Të natë mirë të zotit. Falë zotit, po. Falem dire, tani tash Basen Mikel dhe ta veti pak. Hadhe Basa Mikel. Tregona pak, a manmenti nëj të vjetër të hershëm, të moshën e hershme, për shemëll që ju ka dhonë nëj porosi, nëj këshil, noda, nëj dishka? Po. Oda, nëjse kula konë, kula lëshprenët. Bravo, që ashtu? Ajo, ka nëj, të edhe panakje të në tre, të sabohet qelë, dyrë të aburët. Dyrë të aburët qelë? Qelë. Besa, sabohet ka zonë është ta... Dyrë qelë. Pej, kajtë vise, që aty akun si shtabë më shku më fjetë. Si konak i dalumë? Po, i dalumë. Kula? Kula, ka tre koqë akun. E, ata janë kun pjesë tonë, bugdhonëm, teqë aty. Lushprani, o thiraj, plokit, kësorë, si akun, të dhe trovë akun. Ta shqyini... Po shifët vetë se jeni dy, që shme thonë, dy feve. Po, shkurt. Po, kombi i njejtë. Që shi keni ka përsy këtu mes veti? Nuk di me përshkruve ma mirë. Kumarije, kom të akumartë poqëm, edhe bukën e përzime kem posë. Ma vetin, kretë, nejnë. Vala, më me thonë që njerë si një punë, si këmi unë përshësishojnë. Tjenë që të kuona e... Mirë kemë kalu. Në përgjësi, me cërit, nuk di si ka posi nga të resa. Nuk e mojmen nga të resa si ka posi. A ju, a? Ka tonë i mërkullu shumë. Bravo. Cëriti, mëjë më thonë, në pak vise ko,
kur ka tonë sëri si huni lidh në veti. Da, e kanë mojt njëri tjetrin. E kanë mojt. E kanë mojt. Normal, unë në shtas po ka bëjt që po të tire, po që po të pyti, këto a i keni bo thirjet në darës ma Andrej, kanë deka, si të bashk, po. Po, kretë bashk. Kretë bashk. S'kem ka gjonë dalim, si më thonë, vëlla. Po, një tradit. Jo, jemi besimit katolik, ose besimit musliman. Mm-hmm. Po, jemi këtë letë mërë veti. Edhe në këto festat fetare, jeni po, thire. Po. Bravo. Fadel. Bashota, a? Po, Fadel Bashota. Me profesion? Mësimdhans. Po na tregon pak për historikun e mahershëm Caravikut. Sa mahal, sa fise, edhe gjeneza ju bashat prej kohë qyshtek. Faleminderit. Përshëndes mas pare gjithë fshatarët, bashatarët. Faleminderit. Dhe ju e. Faleminderit. Dhe shumë mirë sa ardje. Faleminderit shumë. Unë të tregoj që ka di për fshatin. Fshati ynë ka qenë i banuar qërë kohët e lashtë, në kohën i lirisë. Kemi gjurë, ma të gjurëm që në gjetër gjitën në mëzën e Prishtinës. Fshati ka 10 lagje. Lagje ndryshojnë për ka numri banuarve, ka lagje matë moja, matë vogla. Raportet i kemë shumë të mira. Ashtë karakteristikë se nuk ka martesa. Edhe pse jemi fisëm ndryshme, martesa nuk kemi me zveti. S'ka martesa. Jo, shumë interesant është. Gjeneza ju, nështë të pëndërvi bashkëve, është një prejorë dhe pak edhemshme, apo? Po. Bashkëtët, unë di startë, më dhe fillimin prej Butakovës, kemi pas lidhë shmëri me bushatlin të Shkodrës. Me? Bushatlin të Shkodrës. Po. Kemi pas një lidhë maherët. Pastaj, kemi kalu në për disa fshatra tjera, vendbanime, kemi ndru disa vendbanime. Para se morën Cërëvi, kemi qenë fshatin Qabeq, ku aty ka një karakteristikë veçantë. Aty katër vlezrit, Bajrami, Ahmati, Tahiri edhe Murati, vrasin dy ushtarë tërqë në vendin rëzmalit të Smetkosit, në fund Qabeqit gjindën. Pastaj në bashkëpunim me Lagjën Ali Kurti, blenë tokën të në Cërëvik, dikon 9 hektarë tokë edhe 35 malë, i bojnë pasunin vetën, për momentin e kemi blokë që shtu pasunin. Bëjmë një bashota, si pasër e qërem qabet, qërotën një varion tjetër, jo bashota, po bashoda, bashkë do thetë për balë, e plus mbaresa oda. Edhe një rëdhje shkjerojës të bashoda, po aqyshë. Po bashoda, ne jemi shkruun bashota me të. E në realitet do të më shkru bashoda. Bash do të thetë pjesa për parë me anis, dhe më thonë për balë, plus mbaresa oda, për balë odës, e ka kuptimin. Po, ose së kur me thonë bashte oda. Kemi përjetu luftat prej kohës Turqis e deri në luftën e fundit të ushtrisë qëmëtarë të Kosovës. Po. Kemi edhe në shumë dëshmorë në të gjitha luftrat. Fshati ka qenë organizuar në çdo luftë. Ka marrë pjesë luftën e, kemi pas bashkëlluar luftën e Azem Bejtës, pastaj luftën e Kolëshinit, luftën e Çakurit, luftën e Kolëshinit kemi pas 18 luftëtarë, luftën e Çakurit po ashtu kemi pas 8 luftëtarë, pastaj luftën e dytë botërore, luftën e Shavapolluzhës, luftën e Garraqeves, luftën e Ploqicës, në çdo luftë kemi pas pjesëmarrës. Edhe në luftën e fundit fshati ynë ka dhënë 6 dëshmorë, 20 martirë, një kemi zhdukur. Gjatë luftës armiku serb na ka shkatërruar 96%. Jon organizu prej armikut 8 në realitet 3 ofenziva. Ofenziva e parë ka shkatërruar fshatin 50%, ofenziva e dytë 35%. Ofenziva 3, 11%. Pas luftë, fshati është ndërtu me ndihmën e krajtasit Zvistron, i ka ndërtu 146 shtëpi, pastaj fshatarët me vetë iniciativë ka ndërtu 7 shtëpi, do më të gjatë viteve 99-2000. Pastaj
Na ka ndihmu një firmë movimonde italiane me 2 shtëpi, fondi Bojar Bukoshit ka ndërtu 1 shtëpi, jonë strehu 1.343 banorët. Bravo, bravo, bravo. Dalme pak te, se kjo trem ka pos edhe pleq urtarë. Po. Ka pos pleq që kanë pajtu fise, kanë pajtu e dëmonë nga tresa, e largë pigu e sleme gjaqe, sene. Po. A mu një dalani na një që ka pos? Një, ishtë një hati. Po. Shka ka thonë Islihati, hajde kalzana pra. Islihati, shka konë? Islihati mi pajtu gjaqet, ku i në konë i ka marë për cilë gjithë konë, ku ka pas nga tresa e ka pajtu gjinë. Ku shenë konë në Islihati? Ku shenë konë? Po, pi shati t'ju këtu. Subzirëzika. Kush? Subzirëzika, subzirëzi. A praja qatë mikrofon? Subzirëzi. Tjetër? Tjetër, tu nuk e di... Ka morë pjesë dhe i se pashu të bajtim gjasin. Qa është tjetër? Ma vonë, ta në konë ma herët. Ani? Ani, ata smujnë me le krejtë barabara. Jo. Quvi e konë, quvi gjegje. Me një slja. Ramadan Shabonin e kini postu ofër, këtu Kijeva ofër. Ate ja herë kalzana pak edhe ti. Unë e kom punu në nësim rrëth. 20 vite që jemë qëndan si gjonë Shqipe. Bravo, ta është jenë pension. E po, ta është pension, kom punu në Kijevë. Sa djemë i kije? Kam 3 djemë. A i ki këtu, a jashta? Këtu janë, djemë njën, dy jashtë njën është këtu më semëdhënës, Mehmeti. Mehmeti. Në Sarë Bërori edhe yllën për momentin njënin në Zvicër, njënin në Gjermani. Apo më kalëzën dishka të neve, jo mu po shikuzve, se kanë qef generatat me ditë, po bojnë allaf shlirë shumë, më së gotë, ka dalë, shlirë shumë. I ki 94 vjetë. 93. 50 vjetë që garanë që manë menë mirë. A po, a? Atërë 84 vjetë për i bjenë me mojtë menë mirë. Qëfar dalime ke përjetu ti mosha jote, dalimet jetës? Dalime, për shamull atërë ke shku me aponga. Ke shku e me tirë që bova ki. Po, unë pa të ka të gjashë jemë pëndë. Me neja, me kretë. Në 8 vjeqarë në shkollë të Kijevës. Po? Kura ka kralë pjetëri parë. O, qashtu, hajde kalzana di shka pak. Kura ka kralë pjetëri parë. E, atëherë shkojshën në këmishët lina e gjemë perat në naftona që ne kepshin. A po në të kurs, pjisat e barë nuk ne ka dhjek. Po, për mizja jemë që avra bëllist, ka pas deshë fort. Po? Që shë ka posemnë në imi gjatë? Malë Bashota. Qashtë, bravo. Malë Bashota. A shku për qëhë me mi bletë tesha të mund Gjakovë. Po? Në kishë pas bëjë kapuqë që su këtë bëram curë. Curë, të koqë asë si... Zi. Zi, po. A zi, a? Po, kur hinë klasë, unë... Ajë, sëtë në kujtojtë e mi blazhe ka posemnë. Gruja ti masha. Nga thonë, kusht e ka bje këtë kapuqë? Allaj në ka bje vingja, kunë, Gjako, heqe u rrumë që më atëherë me brishtë në kryje. Flakë. Sula krytë. Mi ka dhonë gjashtë thupra si gjigjilim sëtë, blazha. Mësusi, a? Mësusi, mësusi, po. Po, po. Daskallit e shqipë. Daskall, qashtë. Mi ka dhonë gjashtë thupra këtu kapuqë, e herë me ta gjithë ta këtë kapuqë, ti këj hujë e atjeshtë të ta. I Shqipnisë, këmë të mytë kërë. Kapua, e? Qështu, hërë sërbisht, hërë Shqipta. Qështu blaza, grueti, masha e ka posenin. Si më kujtuar. Në Kijevë. Në Kijevë. Qështë e manë men, nuk o bajat me ditë, se du të me ditë gjeneratat e reja shumë. Ka dorë luksuzi shumë. Po. Hajde kalzëm sapunin për herë të para, a manë men, për shemëll, kërën pastru e flëkët e trupin e me shka, sapun s'ka posë. Po, me humës, këna morë qabica ko veni me morë humës. Humës? Humës, për i bëjt i flëkë ma mirë se shamponi. Se shamponi. Po. Edhe endë me shka i lojshin, endë, granimi. Sot s'ka posë, kësi farë... Shka zotët, edhe mirë këla mujtë që mi të tërku. A pua? Po, mistrit. Te në sobi lukë gjonëve këni posë ju, a këni mojtë gjonë atëherë? Për që shemë, a ke mojë gjonë. Sa keni posë për shemë, a ke rujë gjonë ishte, a ju, a i shkuën? Po, loj, pak se jim konë gjonë, pak gjonë ke mojë dhenë, lëpë, qëtu. Po, dhe, a i ke rujë të ishte, ju?
Valla, jo, si ka që parë. A ju, a? Ja. Të kanë rujtë për asë. Që shëkona e fjalla, kur kanë thonë për shamë la, me, ka la me pas në orën Bacic? E, në orën Bacic, këtë shë... Shka ka lujtë rola, ja, hajde? E, lujtë kë rola, që je moj këtë dikon, jam ne ke merën ma fort i qitë ke më hongër. Ha? I qitë ke më hongër ma fort. Që ato që e ka desht, a? Që ato që e ka desht. Shka i dhonë këtë për shamë? Po në ato më le djathë është shlejnë që tu e kënë posë. Ka lajë kërë kush e korë në unën bacis, dhe ishin bërë. Në unën bacis, në unën bacis. Sa vjetë që e feju, sa vjetë të kanë zonë nuse? Una? Pu? 21 vjetë. 21 vjetë. Pu? Hajde kanë zonë e pak. A me mësit ta që isha? Jo, valoj, me mësit. Me mësit. A ke dhonë hupësa, se kanë hongër hupësa atëre? Yes, e ke pas dashni me jonin që jenë zurë, pak valoj, pak e no. Ha, dishka po pak, pak a? Sa për, sa dhe bje një parë këpucë. Një kilë qaj, dhe ishë se vonë me ketë qaj atëre. Qaj të mollit. Qaj të mollit, po të i rusit, thë ishë në këtë nërë, po vonë në dalë. Qaj të mollit, po. A ka bo vaki me një parë teshat më halës dikush me hi dhonër? Se s'ka pos... Pa shë zote, mu në ka bovak. Shka t'ka bovak, ja, ajde të kalzana? Unë ja kom dho, për s'pe boj me emën se t'ashtë... Jo zban, nuk ban. Unë e kom dho, se të repatol a hidhonër. A hidhonër, se s'ka pos. Po, se s'ka pos. A qashtu? Bravo. Se s'ka pos, s'ka me. Që shokona e puna të njëso ka zona, i kanë zi burat ndorë, sëm jemeqe. Po, kazonet, kazonet. Një kazan... Dosh me kur kar pos vojt. Po dhe po. Kazoni a i zonë, i zonë, i qenj litra. Po so kazona, se jënë kontë që shitet, një kazan pasull, një kazan mishelokna, po. Një kazan... A u kontë që ashtu? Kazona dhe bokër që nga. Po. E sa loje, sa që shite i bëjshin, i zishin? Po dy loje shma shumë të iska pos, ma ti. Aha. Dy loje. Që shi kanë thonë që ati që i ka zi e që ato gjona? Valla i kuvari, theshin të një. Ja, aksi, aksi, a theshin aksi. Aksi, aksi, aksi. Edhe ata në konë special, nuk ka zi gjithë kosh. Jo, jo, s'ka mund, gjithë kosh më zi. A po? Ata në konë, për së vatën konë, që ashtu si të leme kanë posë. Po, po, zanote kanë posë. Zanote. Zanote. A i zgjëshin ku alta kitë filonit mi në kjertë kuqë? E, tash më të zure fjallin, pa i me nërë shumë. Me nërë kafsh. Ku ke lafi ju shprenit. Po. Kur më të ishëm. Po. Mu i me tho gjysa katunit se i sonin në kallit ju shprenit, kulli ka pas kallit. Kullja si ja ka lalë ju shpreni kallin. Se i sonin nga ka që di orka, ku tinja që që të të. Po, orka. Orka. Qezit. Aty ja që ishën janë, qëllim, së gjode, këtë shka ka pas material, flotë dy ku tinja tesha, e nga ka që bëjë këtë gati 3 metra, shkëj këtë së kërë deva, nuk u tremë këtë aspe krizës pushkës, aspe kjerë, aspe kërgjunë. Shka kalli? Kulli, kulla kalli. Shka ka dalim kull, kalli, atë? A ka kulli si kimin nësha që ke ka po si të shtimat kimin, kulli të ishin. Se ati, a ka po së dalim me kalli? Ka thonë kalli shalës, po atë. Jo, a që akon këj akon? Jo, e pedi, po dalimi, a akon të ati me kallin? Jo, dalimi që s'kanë. Ka posë dalimi ati tjetër? Ati akon ma i shpet. Ati atë? E... Ma i dozënjarë. Ta kvartire akon ma dëmela, ma tja vashtë. Për të si të akon trabajgjive, kërë? Po, por e këtë dhe ati shpinë, a i shkoj kemene me fritëru, hecke, qajke. A luj, a kanë lujtë edhe me tupan kanë lujtë? Po. Të një ka posë kallit marhamëse? Po. Që i kanë ngojtë në marhom. Po, po. Në konë dalime. Shumë, shumë ka posë dalime. Mehmet. Babgjyshi, katragjyshi i odë, baba odë, e ti me vlazen odë. A dani me vazhdo kështua? Fillimisht ju falenderoj që keni ardhë në konakon tonë. Njëkosisht i përshëndes gjithë bashkëvendasit tanë që i kemi këtu. Edhe ndihem pak... përgjez, po edhe emocionum edhe mendoj që nuk mund t'i përmblidhë gjitha ato bisedat madhështurët nivellit lartë komtar patriotik cilat i kanë zhvillu në për Uda
edhe kom dëshirë që të përshinjen edhe burra tjerë këtu, kësa jodë, sepse me të vërtet kemi burra këtu e kemi basenarif, e kemi pleshë që din shumë për të kontribuim këtë bisedë, kështu që unë po flas pak me qenë se mbaj emrin e Babgjyshit, me Mehmet Memes, i cili me të vërtet si pas bisedave që kam dëgju dhe kam bledhë kështu informacione prej pleshve, sepse në karasi që qysh herët dvegjel, ti bashkuemi babaj tu njerë bashotës këtu, me këngë dhe Bacis Bali këtu i cili shpesher në të binjime ku ishim zbashku, thashte se muzika folklorike dhe këngëtarët kanë qenë ata cilë na kanë bërë me dije se kënë kemi mikë dhe kënë kemi armikë. Prandaj, odat mendoj që kanë lujt rolin më të rëndësishëm në edukimin e breza në frymën patriotike dhe si rrjedhoi prej odave kanë dalë trimat cilët i kanë dalë zët këti vendi dhe fshati Cerovikit akon ati asaj epoke edhe atyre brezave që në gjdo epoke kanë dalë për balë atë dheut dhe kanë dhenë shumë. Duke fillu prej brezave të hershën cilët i përmendim Susi Fadil, e drejt e epoka më ndryshme historisë të Kosovës, ushtria qërimtare e Kosovës, cilat e kanë kurorzu ato bisedat cilat kanë rrjedhë për ju, dhe prandaj me të vërtet mendoj që kjo tradit dhe të vazhdojt dhe matutje, po dhe të i falendrojmë dhe zritarën cilë të gjendën gurbet, e po në ndihmujnë që bëjmë ndenja tila, e tirujmë dhe tradit atona, sepse fatkecisht vendlindja ju në këtu, po zbrazë gjithë dit, kjo është shqecimi ju në maj madhë kohët e fundit, shkollat po në mbesin panëzëns, vend ju në po mbetet pa gjenë më të shëndosh rininë, po të shpresoj që ti këthejemi odave që... Se këna prit, mas po këti këtë gjendje këna prit, këto shka pojtë përmend ty, po, Allah Zotit, vedesumi edhe na, që më smormi edhe te për lakmin edhe në gurbet, se edhe këto kanë me të gjallë, ta zonë qëre këta dy moshatarë sa janë, për shamull, me shka kanë me të gjallë, ta s'kanë me të gjallë me Zvicërë, me Gjermoninë atë kohë, po me qëtuën, se Kosova është e pasun. Ti kemi kujdes edhe na këtu, ta dojmë punën, ta dojmë venin, edhe për pak. Edhe diçka, kështë me qenë mirë që i kemi disa generatat vjetra që nuk kanë mund për shkak të moshës në bashkan gjitën këtë rrethin e pas këtu, po kam të shirë që ti morëm edhe disa mendimet të tjere, sepse odën për i pleqve, mëse shim në për odë, a thëshin dy veta mund të aprishin odën, aj që nuk din dhe flet, edhe aj që s'din e flet. E druaj që disa që din dhe nuk për i përshim bisedë këtu, kam dëshirë që ti dëgjojmë dhe të flasin e ata pa. Ti ke dëshirë dhe na kena dëshirë, por neve na, qas në lejojnë mundësit, unë e thash ma erët, se tash emisioni jonë nuk o që është i kufizum, po sana premton kua, e dyta jo që i zgjodhëm, po këta mosha e i zgjodhë pak me për të kalume, se kanë dëshirë dhe gjeneratat me ditë për shumë moshe në 94 vjetë, 85 vjetë. Po, me gjitha te, une... Disa pyetjet jashtë zakonisht bukara që po i bëni ju, dhe në qohë se ne nuk japim përgjigjet e dora, mund t'ja kaluj mikrofonin dhe të tjere të që i kemi që... Fadilin, edhe këta tjere tani, a vetë një akuna dani, shka lidh Kijeva, emni Kijeva, është karakteristik kjo emën Kijeva këto, me gjithë se ju sinit Kijeves, po, ndështa është te për të mjë pyet, po, nëse dini që shikamet, se po lidhë, janë shumë do të toponime me emna, kemë këto në Boston, për shamu të Novogorda që i lidhët Boston, kemi këtu të Lipioni Torino, me një qytet të Italijës lidhët, Kijevi bashkëtash, ku po bëtë lufta, kjo Kijeva e Kijev, janë pak karakteristike këta emna. Unë më spore për të askeroj emrin Cravik, e tak pas taj përdojnë në Kijev. Ani? Për mendimin tim, emrin Cravik e ka këtë kuptim. Qofse i që shkronja jë, shkronja parë, kjo shkronja cë, shkronja parë, lezuat aravik, po në qofse mbaresa ik, lezuat se prapëthi, në më thonë ki arav, arav ki, në më thonë... Ka t'ju vjenë ma mirë që ne këtë? Jo, Cerovike 3-4, Cerovike 3-4, i pa të këbëqësore. Ik, që kjo cërnja ik... Edhe këto të shkeresit. O dhe me ik, po si rokë mirë juve. Jo, armikit e këna thoi ik. Ora vik, armi që vikrat, ora vik, që ora vik. Po,
Thash pas ju ka thonë ai kush i ikni ora. Ja 3-4 që ikin ka këto busure. Na tak ti vetë pak. Edhe orat kohë të lashta punu me ti. Ta gati gati jem me bisedë. Kena shku në minutash bajagi. Pas Arif. Urna. Hajde, mas bisedës që bonum atë pjesën me të dytë vjetrit, zoti i rujt, na tregun pak dishka, po edhe ti i ri nuk je qaq. 80. Mashallah. 80 edhe 15 ditë, me 15. Mashallah. Mars i bëjt 80, një për 81. Shallat punë është njëta. Hajde tregona pak për dhe pleq urtarë, Caravikut të të kësaj treve, këtu e kini Ramadan Shabonin e cekur më herët. Tani një prej ardhja juve, për kahit e qysh e tek. Pej toplice, pej fshatra, pej toplice. Po. Të pej mollës kuqe. Po, e kuptoj. Hajde, vazhdana, se jem në misër. Po, une për të regoj historinë e katunit, përsa ku mujtë mi ndigju u plest edhe mi ni, fshatë ju në përbohet pej non lagje. Non lagje. Po, e përmeni pak fadili, nesë. Po, non lagje, jenë konë këto, pleç ka pas, më halla ty një ka pas pleç të fort. Bravo. Të fort i ka pas, më halla likurtit i ka pas pleç të fort. Më halla rodave ka pas rostrudi në ko plak i fort. Bravo. Rostemalia i kajoli ka pas pleç të fort. Më halla e ullorve ka pas pleç të fort. Atë noli që të pak? Pol. Kajolle për mene. Kajolle. Kem kajolle dhe në skyftera i të vitinja. Po ka kajolle, jo në shokë me zvetit, për jardhen pe i kohet e kanë, këta nuk e di. Nëjse, kajolle ka dhe në Mleçan edhe këtu. Po, bravo, vazhdo u këpata. Po, edhe ka pas pleç edhe pe i ullurve, ka pas pleç pe i Meraslanve, pleç të fortin ko. A dalon e një memën? Pe i tërhonve, po tash ti ka dhe memën. Edhe pe i tërhonve, a? Apo do një matmorë? Mira. Edhe Petër Honve ka pas, po ka pas edhe pej muagjerve. Pej mahalës tyjne, ka pas jenë ka pleç të fort, o konë Mem Bashota, o konë Sali Bashota, o konë... Mak Bashota? Mema Salihi, jenë ka mahalës tyjë. Mahalës Sali Kurtit, o konë Qub Gjergji. Dhe plak i fort, o konë. Mahalës Trudav, o konë Rus Trudi. Mahalës të kajollit o konë Rustemalia. Pleqë i në konë që i kanë bashkëpunu, që i kanë mojtë fshatin gjallë, ndek e ndrek. Ta i në konë që i kanë lidhë fshatin. Mahalës Ullurit o konë Alush Mehmeti. Mahalës Tërhonit o konë Tahiri Bishi. Plak i njoftën edhe pasunik o kojë fort. Një Alush kanët të unë gjatë luftës. Ky Alush Mehmeti. O konë i mahalës të lurve. Mahalës tonë o konë Abaznura, muagjerë. Muagjerë. Na je muagjerë. Toplica. Toplicës. E tash, qito fshatra, qita pleq e kanë mojë gjallë katunin. Sin drekë. Bashki kemë posë dekë e drekë. Tëna mahalët jemë kombinu se atëherë pak jemë kombinu. Nuk ka posë. Normal. Tash në lagje temë, unë jemë maj vjetri 80 vjetë. Mashallah. 50 koliba, shpia matë noja që atëherin ko, po antarë ka pak 50 jemë, atëherin ko veç 4 shpi. 4 shpi, po në komplet. 4 shpi jenë ko komplet. E tëna malë që ashtu jenë ko ka pak tëna shpit, jenë kombinu me zveti me rëbë, e me bura jenë ko të saktu. Pe mahalës hys me qartë, mi prit mistë, me bisedu me miqë, tonë jenë kohë caktum. Caktum, qashtë. Pjeshtë janë, tonë e odat i kanë posë tradita shqiptare që tu i ka posë. E vërtit, e vërtit. Edhe e kemë që mirë, po të leja të të një dekë e drekë, po në fusha ku e ndalë me punu, e ka punu baba e marën, a i kojë shia se ala ka posë, me robe me thmi, o nali ka një mu me korë, në kofto vaktit korë, në kofto vaktit mjëllëvë, kur nuk e ka mjëllarë në vetë, e më arë për shpije, pa e një mu për shijës. Jo, pjo është realitet. Bravo. Unës për të më ta maru qefin një aty e vetit, po katuni e kanë posë qëtu. E vërtit. E më halla ju nështë ma e mra me a arë në këtu. Cëllin vetë jeni arë për shanë? Na e në arë 1878, në mujë janarë. 77, o konë dhe tori, që e ka posë për gullin shkenca Sërbëslave. Po. I ka shpërgullë.
Ne kem pas tek tejn pirat o kua juna. Derin pirat? Vallaj tejn pirat e shqiptarve. Po, po e shqiptarve po. Mendova dhe është keni pas pasën, jo, kanë pas jo, pasën. Jo, ne kem pas një fshat Borinca thirë. Borinca. Leskovë që ne kem pas matë natin. Edhe kur e ndalë pe atjesit, i kanë jek shkau bora akonte i tu, atëherë nuk ka pas mjetë të hekje, që të jekin kjerina. Vesh me saj, me kije, me kualë samorit, sa s'kualë kjerë i t'ska pas. S'ka pas, s'ka pas, s'ka pas, s'ka pas, s'ka pas, atër. Edhe... Borinc, ta. Borinc, shati, Borinc, qytetin matë ngatin për me blej kjil, krypja i kjil, shqeqere ka pas Leskovci. Leskovci, Borinc ka, të na, ka gjiloni. Po, ka njështë, bërë. Shati, shati, Borinc, Borinc, të kjiret, që jenë ma haqertarë. E, po, na jenë ma haqertarë. A ma një kontakti ju me ata që keni pas? Na moj me të babushi ma haqerve, edhe me do knina për Jashanice, që jenë ka tre vlazen. Tre vlazen. Tre vlazen. Dë vlazen e nërë, jenë ka gjallë, një vla ju kesh pas dhekë i kalot, djemë t'jen shku një Jashanice. E me ta e ke mojt lidhin gjithë. Ta pia, dishka, keni dokumente të atjehit? Të atjehit, jo dokumente, s'kem dokumente, se kur i ka shpërgur Serbia, ja u ka kohën me shpia, me s'ka ka pas, veç që rëmë të gjallë, Bile babgjyshi, jam bab, katra gjyshi, Limon Musa, a ishko në plak i zoti, nëna okqe, ishko në gruje Zoja, gruja tina, gjyshja okqe. Po i kish pasë dy vlazen tjerë, kjoj treti, ato ku në ota dyat, e kjo ma e modhja, e Zoja shpis, o nal me morë do, dikush i ka thot qëranik, dikush flanik, do. Qashtë flanik? Ajo, Këli ma vogël, po e kanë majtë bilmetin, a thërë, s'ka pas. Shumë e vërtit. E nëllë me morë, kjo ma e modhja, ju ka thonë ku nota mërna, muslinë që 5 djemi kishë pas. 4, 3 qëmë, jo 3 qëmë, po sa bije, sa? Do matë maj, do satë saje, do matë vëgjële, po babgjushi jem shumë i vogël i shkon djepë. Djepë, a? Djepë, i shkon mërzit. Mërmi, kur i kanë qitë, djepët në kërë, kanë hecë, gjyshja ka nga, me oqu bilmetin e ka pa që se ka djepin. O, këty ka tho muslin, ku e kom, o, pasha zotën e me të shpe, kër o këty, shpia ty u kol, e bebe zvogëli kësh pasra një lon, e ka thy djepin, ka pëtjelin, e hundën thy. Ma gjyshja jem në 70... Ve gjallë ka pështua? Gjallë, e ka marë beben, beben edhe ka ike e ka qu të kiri. E kur e ka qu i ka dal pak pun me burë dvetin. Pse? I ka thonë, pse bre ma prune beben, që ta kanë më në ishpërthy me bajaneta shkit. E bilaj, se këshëm po i vogël. E ajo ka thonë, jo beben se laune e ka morë me veti. A i ka vdekë në 47, unë 5 vjeqari më kohë, jemë sot pëjtina ma te përse 500 vetë. Veç une, me shohë që tem, i kom 10.000, a i ka pas 16 babgjyshi, 10.000, 4 djemë me 6 vajza, 27.000 pa i kom. Mashallah, bravo. 4 më kanë bo mjek, 2 djemë, Allah i t'i rujtë. Djali nipi edhe 2 rejë. Bravo, Allah i t'i rujtë shumë. Kush i ka Allah i rujtë? Unë e thash në fillim të misionit. Po. Pyta ato që ka vujtë, jo ato që ka shkru. E, na jem dvujtën. Po tani, këtu në katun, kërë në ardhë, e kem gjithë një mirë këtë tim, në kanë përkrahin matë modhën e kem pas pejtë qëpë Gjergjit edhe pej Rustem Alis. Bravo, bravo, kjo është... Po, e kem pas edhe pej atëherit gjyshat tonë, e kanë pas lidhin me ta, edhe me bashotën Migja, katra gjyshi që tia jetit e ka pas, se me babë tina unë e babë gjyshat lasën, e me këto, kjo është një katron ma poshtë. Po, dhe jeti... Që kjo a jeti, jo. Po, a, po, a, bravo. Që kjo a jeti, jo. Falimderit shumë, shumë falimderit. E qështu historija... E qështu historija dhëmshme, po reale. Qështu historija... Në të din gjeneratat. Po, kena pas dashni me zveti, kena pas lidhje me zvetit, me bashotën ka pas Migja Ram, kish pas lidhje me Sali bashotën shumë. Baci Abaz me Cup Gjergjin, qashtu që lidh krejt katuni, tani kumari që nona atina ma ka prej knizën s'ti zeqës. Bravo, bravo, ma gjerë, po jena po të gjenë shumë. Shëqër, shëqër. E sot kem, që këta i kom një, pa unë e këto dhe ato. Qysh i kem edhe një, bre? Qysh i kem një, bre? Qysh një, pa? Tret ko kanë qëtu. Qysh i kem një, pa? Një, pa i kom qikën e kusherinit e ka morë kë Jahiri,
kushërinit tem. Kë pas ka thyj atë... E ka thyj, pak e ka thyj, për je na krasnit që ta gash nuk ka... Po da mo, në kato që si një martuar pas një thyj. Edhe da... A qabeqa? Edhe... Po kjo po dhe të këni, pa ati a je i këtu uit? Po i këtu ushe dhe... Po qabit që kem nga të këtu jenë... Kusherit tot? Kusherit. A ne dhe po që... Ne a e të kanë. Po që jem në hundë të kësë farë një pashkom... Allah e rujtë. Unë jom krenuar tash... Jom krenuar. Ne, ne. Jo buka po kulaci, ani. E jom krenuar... Në të arreti, këta një patë të dy gurbetjarë që të pishëf, kanarë... Skeni qilu rasish në shta. Për vujtje kem pas vujtje bëllë. U kuptum, u kuptum. Jena rrit me gjau, jena rrit me... Me sko, me gjeska. Ajë Mija Bali Kalxajke, unë e moj menë për menën, vetë ku merë ke baba, hajde mas për menë. Me livru me për menë, s'ka pas tjetër. Tani dulë plungje, tani dulën kualt me kije. Me zë vetë, tani traktori. Kjeri hekrit e kjeri gumës e traktorat e prekolicat e sot jemi. Erdhen të natë njëre. Po sot lezet s'kem gjemaj. Pse vre gjemaj? Arom s'ka dashnijes. Arom s'ka dashnijes. Që kjo është e keqe? Arbënar, ha? Po, arbënar. Egzafsh, gjali Jahiri, ti sati? I dyti. I dyti, ju dy në ngurbet. Po, po. A i një mati në ngurbet? Unë jem që 14 vite. Mas luftë të krej. Po. A me viza i një martua? Unë jem i vendosë në Zicër. Po, da mu me viza i një martua me... Jo, jo. Jo, jo. Këm dollë për shkak të aktivitetet muzikës me disa koncert dhe po të afatim. Vendosa, martova, krejua... Ju të tretë me metë kënën, ja? Po. E, bravo. Qfar porosie kishe mjë dhonë betrive këtu, dhe përmeni pak ma erët me meti, po jesë mi parini, pasen, pa është ka... Ma shtërani me na spjegu pak se nuk o këtë lulla dhe atje. Nuk o është arsysh me melëshu venin bashkë. Po, me të thonë drejtën tash, për shamëll njerëst, po... Mendojnë për tardhen, për gjeratat matë si të vinë vazhdim për fmite, për tardhen e fmive. Po mendojnë pak ma largë se këtu nuk është si është keshë për shama si s'ka punë, se si s'ka diçka, po atje e ki mundësi pak matë mira. Mundësi të fu po veni hujbe, nuk o veni jetë. Shpërblejët për shama, punë da shpërblejët. Shpërblejët punë, po gjeratë ma gjeratë, po jesin atje s'klejnë mu. Po jesin. Këna me mjetë. Ku shkojnë me pritën, së kur arbreshtë, sicilianëte. Po, që i kanë pritë, pra. Po shamët për deri sa shesi shkojnë një tjetër vendosët, i këdha i tjetër, dhe thëtë, i punuhet... Me punuhet dhe këtu kjo 10.000 ka parë zotit tina. 10.000, 10.000. Asha zotën. E shohë që... Apo keni aktivitet atje? Po, zakonisht pram të shtunë, vikend dhe gjithë, jemi të rezervu me koncertën, me mbrëmi familjarë me. Po, a? Keni grupën atje, po? Grupën atje, po, nësë... Cëllën venin, në Zvicër? Unë jem Zvicër në Olten, kanton Cëllëtullit. Unë afer më në Henit, janë. Në Gjermani? Në Gjermani, po. Po, atje në shtetës, ko kime në venë? Jo, nuk jemi. Jena shkjepë si Zajtë Qyqës, dhe ishin këtë njëherë. Po, si Zajtë Qyqës, po, këta kem pas edhe sekretar gjimnozit të në Klinë. Ta është vënë është ku pe gjimnozit të është ku në Gjermoni. Kam pushim, kam marë, po dhe të themë ka po. A dhe fresh, a? Ashtë të mendoj. Po, a? A ta opë mi në duar të rëkitje për që të gjithë? Ashtë të mendoj, të këthejmë, gjithësësi. Po, a dhe ta opë mi në duar të rëkitje. Gjëmajtë, si familje shemë dhe ka gjyshi tina, ka dhe edhe Jahiri, 20 sa vite ka nejtë malë, ku më prashikë me të une, me me gjenë mendë, me gjenë mendë, pëse s'pi matë apongat, s'pi përthekon apongat, i lonke nër hirë lungë, he vërë minë që e boni me dorë, për mdo këtë përshar Ahmetin, ja lypa i fotografi këtina, me posë të nësa apongë t'i kom leo lungë, o krejtë ka të une në kësha matë, a nje ka posë babën, krejtë për Ramazan, ka të unë i shemëllë ko Mehmet Mema. Mehmet Mema. Shkote Mehmet Mema në Ramazan dhe shmë të qërë që të fariftarit. Bravo, bravo, i lumë. Me mjallët e me të natër senë, që ka i ka pasat. Unë e po ju falenderoj shumë për gjitha, për bised, edhe pse jenë dhëmshme, po është realitetet, gjenatat në të mësojnë, në të jetë një bagaj i historisë tonë,
sepse merita kanë ata që kanë përjetu, kanë punu, kanë vepru, sot bërë zotin atë hesmi për para, por me një dashni, me dashni një respekt për venin tonë dhe njën e tjetrin. Kemë gurbet qarë që po kontribuin shumë dhe në gjitha konat për vend këtuit, po ata s'kanë kontribu që na melshu Kosovën, po e kemë një dashamirët për Florit, i cili vullnetarisht u lajmëru tjetë sponsor i emisionit tonë, një Bajram Aslanaj, është i pozharit dhe qanit, ka firmen atje i cili është i unë të jo me fitu, po për produktet me ekspozu, produktet e Kosovës me i, që shme thonë me i qitë jashtë venit tonë, me eksportuë. Edhe gjitha produktet edhe ushqimore, po edhe të pijes i qetë në Evropë, në Gjermonie, në Austrije, shumë, e falenderojmë shumë që na dha mundësien paka shumë një shtytje dhe neve televizionit, që të na opin rastit bëjmë emisionet dhe t'i zbulojmë, apo t'i qesmi në dritë historin e kombit tonë. Shumë edhe në shtja, shumë edhe në shtja. Gjitha gjeneratë, se Shqiptaria ka fillu heret, heret. Dhe mund Shqiptaria i ka vujtet e veta. Pra tash, dhe t'jallom radhen pas t'i në bisede dhe falenderimin për Bajram Aslanaj, dhe t'jallom rapsatve radhen, Mehmet, para se mi prezentu unë, i prezentoj t'i kush kanë me kënu, dhe me cilt keni me kënu, ju tre vlazdit. Që ta treven, jo që atje kanë. Ne jemi tre vlezrit, Yldi është i modhi, Arbruri dhe unë Mehmeti i Vugli, baba i Erbashota dhe... Baba se kini vla? Kolegun, kolegun Bekim Gërgurin këtu. Bekimin po, Bekimi mi është të rihërë shumë me harmonik. Me harmonik. Ja, kjo është se grupi ju në muzikor Bashota, që kemi mru ma vunë, për ndryshe Erbashota me tjemë, të është i njohër në opinion. Edhe Jahiri me ju e kënë, no? Po në me, o, të bitë Jahirit, pro. Të tash bitë Jahirit. Baba ka fitu muzikën heret me Muj Krasniqin, tash komandantin. Edhe me Hamdi Dakajn, Elmi Dakajn, me Zef Brenajn, e Gjep Selimin, e shumë tjerë, pasta ju kemi bashku edhe ne, kështu që po vazhdojmë. Lavdi, respekt për veprat e dëshmorve, gjithve. Lavdi. Edhe është zote që mës t'i harrojmë edhe mës shkelëm bijaku në tyne. Vëllaj. Pra, edhe njerë pjavlom radhen lazeve me baba, me djem, lazet bashota. Quja e dhe. E Seraviku. Hajde, ja heri zërët i odës. Hajde, hajde. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Këndoj për Skënderbeun Rritin e mujtë e mbar fri Derdi not, por me krenari
Shqiptar të luft me Serbi Lut me kralja, lut me mret O ja pun derde me qind ka vjen Se harun kur qa merin E dhum tonen jo grezi Ula besa, besa kombin Bese koku dhe shqiptarot Bajn bajtim bashkim kometar Se na vdesim o qete Atui kushe pim Kishet moj pak pare E me u kthyje shpim Munin dhe takatin Uj kem lënd vendui Ta shim ty te shpia Mos I bim kërpu Vënd për me boserim Me t'i plish krejt nervat Me na bo gjus njerim Kërbe t'i shkon Vënd për me boserim Me t'i plish krejt nervat Me na bo gjus njerim Kushon e kërbe Ato I kushe pin Kishet mojn pak pare E me u kthyje shpi Munin dhe takatin Uj kem lon me mtuj Ta shem ty te shpia Mos I vim kërku
Aqui
ti trima. Thank you.
Pra, mes të emisionit ton Vlerat e Folklorit dhe televizionit Festina, po e përfundojmë edhe emisionin ton sante këtu në Ceravik, në odën e Jair Bashotës. Një falenderim shkon për Esat Shalën, i cili s'po thëmë në ndërmjetësoj, po ai propozoj që të vim të bojmë një emision këtu. I vetë du mjë pyt dishka se meta ju tritë. Keni dishka në televizion emisione, apo më si jemë në hera por këtu? Kemi disa emisione ndryshme, po jo inqizime folklorike ende. Kemi pas në TV Malisheve në disa televizione tjera. Mon këtë njërë ju? Jo, në këtë njërë tili. E, falem deri, pra juve, ju ne kënu disa kongë të mira, disa kongë të vjetra, disa dëshmorve. E falenderojmë edhe sponsorin e emisionit Bajram Aslanaj nga fshati Pozhar i Deçanit, i cili eksporton produktet Kosovës. Thamë edhe ma herë që Bajrami përveç punës që e ka pas, e ka shty dashnia për Kosovë dhe për eksportimin, se thëke edhe era, edhe buka, edhe gjithë shkafi për vjen ma mirë Kosovën, gurbet, edhe eksporton gjitha artikujt ushqimor, e të pijese me kvalitet dhe cilësi shumë të lartë. Edhe falenderojmë shumë që ja u mundësën domon prodhuesve kosovar për me i plasu në perëndim në Gjermonie, në Austrije, bën grumullimin edhe këtu më duket në Pozhar të këtyne produkteve dhe e falenderojmë edhe njëherë se është adhurues jashtëzakonisht i madh ekstra për këtë emision. Në ndihman, falim dhejës shumë, Bajram, rënafsh Samolet. Po shkojmë, falim dhejës burra gjithve juve, që jeni prezent sonte, bekim falim dhejës, se të pak ke milion onash, me një kong, hajde burra dashnijës për përmjull me emisionin tonë. Falem dele por sofrer, falem dele por sofrer, falem dele por sofrer, falem dele por sofrer.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promoplas. Dyer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplas. Shija e mirë. Është po ashtënduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vezë krejt receptorët. Ta rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bin magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon qetësi. Djosh të mendosh për ylshën dritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqën që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije pa rezistueshme.